Ti kthehemi pjesës që ne na pëlqen. Kam parë filmin Dështimi i Zonjës Schneider. Më ka lënë bresa. Më ka pëlqyer dhe ishte një film të cilin unë nuk u shkputa dot. Merja të kohën time. Ke parasysh ndonjëherë filmat i stopoj, i ndaloj, i iki. Nuk ika. Çfarë mund na thosh më shumë? Atëherë, po filloj me skenarin, të cilin Piro e shkruaj ti që në vitin 95 dhe u deshën 10 vjet pastaj derisa të bëhej filmi. Po jo se dua të zbuloj në një sekret sepse atë jo dihet, por që jo të gjithë e dinë, filmi nuk fillon ashtu siç fillon. Filmi fillon me një personazh që është në kërkim, fillon me një makinë që ecën nëpër disa rrugë, pastaj ndalon në një shtëpi, kërkon një zonjë. Është një burr rreth 60 vjeç. Dhe pastaj dhe bëhet fjalë diku në vitet 90. Fillimin e viteve 90. Pastaj shkon në një hotel, aty kërkon përsëri personave të ulur në lokal. Themi vjen në 10 ditët tona. Dobrý den. Co si přejete? V roce 61 jsem navštívil v tomto domě paní Janu Schneiderovou. Nevíte, kde ji najdu? To bohužel nevím. Dobrý den, co si budete prosím přát? Prosím vás, byla tady kdysi taková hodná vedoucí. Myslím, že se jmenovala Marie Ružičková. Nevíte něco o ní? Ne, to teda nevím. Počkejte, myslíte tu starou dámu? No myslím, že je v domově důchodců ve Vlašimi. Tamhle nádraží. Vystupte na příští stanici a tam to najdete. Děkuji. Dhe dikush i thot, mua duhet të shkosh, duhet të marrësh trenin, të shkosh në filan vend, thot aty do të është një azil dhe aty është kjo zonja e hotelit, sportelistja. Dhe ky person hypën në tren, po në momentin që hypën në tren hypën nga krahu i djathtë, të themi, kamera lëviz në krahun e majt dhe aty fillon filmi i vërtet Dështimi i Zonjës Schneider. Dhe këtë pjesë unë e kam. Dhe do ta bëj të mundur për publikun, do ta vendosim në YouTube thjesht për kuriozitet, për të parë si ka qenë konceptuar fillimi i filmit, por që këto janë procese që ndryshojnë pastaj në montazh, shkurtohet tu 100 episode për të ruajtur ritmin e filmit. Dhe në fund, që të cilin nuk e kam në DVD, po nuk po arrit ta shkodoj sepse është dëmtuar nga DVD-a, nga koha, është që ai treni nuk futet në finalet të filmit kur ajo zonja Schneider vrapon tek shinat e trenit, duket sikur ky treni ndalon dhe ti mendon se do të zbresi Lek seriali, në këtë rast Nik Xhelilaj, po ndërkohë zbret ky personazhi i moshuar, i cili shkon tek ky azili dhe takon këtë zonjën e hotelit, sportelisten. Bara Stjepanovën, ule në një stol dhe të dy bëjnë një rezume të jetës. Ajo fillon ta kritikoj, ta shaj, thot ku ke qenë, ku ishe, ti humbe, nuk shkruajte kur, dhe Lek Serjani i madh në mosh justifikohet duke thënë që e kisha të pamundur të shkruaja sepse siç dihet Shqipëria u fut në një darkë izolimi ku letrat sigurisht mund të shkruaje letra, por që dihesh që letrat kontrolloheshin dhe ky nuk mund të shkruante si njerëzve të cilët do të ngjallnin ndryshime kujt i shkruante. Dhe sigurisht të qofse në filmi mbyllet me titrat Zonja Schneider u largua nga qyteti mbas disa vitesh dhe nuk dihet se ku shkoi.
dhe dokumentari i djemve të rinj ndodhet në arkivin e filmit në Prag, dhe titra e tretë është ky film i dedikohet atyre që u mohohet liria. Në këtë rast, në këtë finalen alternative, zonja e hotelit, zonja Rozhichkova, i tregon dhe i thot që zonja Schneider filloi punë në një fabrikë, u nda nga burri i saj duke të shpritur ty, dhe pastaj vdiq atje në një shpërthim që ndodhi në fabrikë. Dhe të dy nisen nga i stoli, çohen dhe nisen në kështjell për të ngrënë një drekë së bashku, te kështjella ku bëhet dhe takimi me Michele Placi, don që luan kontin, nisen për të ngrënë një drekë në kujtim të gjithë njerëzve të tyre të dashur. Por sigurisht tash ky fillimi dhe ky fundi u pres sepse në variantin e parë filmi ishte 3 orë e gjysmë, dhe nuk mund të shfaqësh një film 3 orë e gjysmë, atë që ne e quajmë director's cut, domethënë ajo e monton filmin si çfarë ke xhiruar e monton, dhe pastaj ti fillon dhe shkurton, vinte producentja çeke, vinte dhe ai operatori i zërit për të kontrolluar zërin, dhe e shikonim filmin dhe sigurisht secili ishte mendimet e veta, ta heqim këtu te gjithë, dhe pastaj erdhi që u shkurtuan në atë variantin gati 1 orë e 40 minuta, që është i pranueshëm për kineman, për spektatorin, për të ndjekur dhe për të ku ti mundohesh të tregosh një histori. Kjo është sekreti. Unë e kam të montuar pjesën e parë gati, më mungon pjesa e dytë. Biles kam dhe dialogun origjinal të midis Michele Placidos dhe Nick Gjelila që interpretojnë në italisht. Sigurisht në variant nëse filmi do të shfaqet në Itali, ai do dublohet në italisht, dhe aty nuk ka nevojë të dublohet Michele sepse është me zërin e tij origjinal. Unë kam pistat origjinale të zërit, sigurisht dhe ai operatori i zërit të filmit i ka, se gjithmonë këta i ruajnë në arkivën e tyre audiot origjinale. Kam dialogun italisht që tingëllon, sigurisht tingëllon shumë herë më bukur se sa në variantin që kishte i dubluar. I dubluar. Mbet shumë interpretimi i aktorit kur dublohet, por në këtë rast nuk mund ta lidhim Michelen që të interpreton italisht, sepse pastaj do bëj një çik sigurisht u dublua nga i njëjti aktor i cili kishte historikisht ka dubluar Michele Placi për publikun çek, edhe Pjovrën, domethënë Oktapodin, atë stilin që ndjek Italia, Italia që është gjithmonë te Stallone, po, që ka pasur 2 zëra tipik që dublonin Sylvester Stallone, De Niro, De Niro, apo dhe Al Pacino. Dhe po them kjo është ajo pjesa më e veçantë, po themi, që atë që e shikoj me shumë nostalgji, jo se i penduar pëse nuk u vu, por ishte një tentativ, sepse rolin e Lex Serianit të moshuar e bën vetë Piro. Me vetë besimin që të bënte dhe aktorin. Ere parë. Jo, nuk ishte ere parë, sepse ka bërë tek filmi L'America, ku Gianni Amelio kur erdhi në Tiranë, që bënte kontaktet në Kino Studio, të gjithë e shoqëronin, i rinin pranë, i jepnin informacion, e mbiste informacion në vitin 93 në lidhje me Eksodin, dhe në një moment caktuar i thot Piros, ti thot do bësh përkthysin shqiptar. Piro, unë jam regjisor, të falenderoj, po unë nuk jam aktor. Jo, ta do ta bësh ti. Dhe e bëri. Dhe për këtë arsye, kur filmi u shfaq dhe në Venecia, Piro shkoi në tapet të kuq bashkë me Xhanin, si një aktor kryesor së bashkë me Michele Placi, Enrico Loverson, dhe sigurisht ai që atëherë gjithmonë kujtonte me shumë dashuri ato emocione në konferencën e shtypit në Venecia, me distributorët, me Çeki Gorin, me personalitetet të tjerë, ku domethënë ishte dhe shpresa shumë e madhe. Vetëm vitin 94 filmi shkon në Venecia, vere 94 ose 95, filmi shkon në Venecia dhe dukesh si një augur i mirë që edhe kinemaja shqiptare me këto bashkëpunime do të funksiononte shumë mirë, në vend i vogël. Atmosfera ka qenë shumë e mirë, të themi. Deri në vitin 97 atmosfera ishte shumë e mirë, ishte shumë premtuese për Shqipërinë në të gjitha fushat, o pastaj për arsye politike, siç e dim, gjendja komplet ndryshoi. Nuk ndodhi ajo e papritur që ndodhi, çka bëri që shumë të huaj të fillonin të paragjykonin Shqipërinë, armët në rrugë, 98-a,
pastaj filloi Kosova, vëmendje u Gjithë rajon. filloi lufta kishte filluar që në 93-in për atë punë ndërmjet në Bosnjë, Kroaci, Serbi, por me bombardimet e NATO-s i vuri kapakun, fokusi u të shkoj atje dhe Shqipëria nuk ishte duke si tereni i përshtatshëm për këto bashkëprodhime. Çka pastaj çoi në sigurisht kinostudioja u mbyll që në vitin 92 daloj se ekzistuari, ishte një strukturë gjigande, e cila ishte një strukturë gjigande që vetëm kërkonte para, kështu që u gjet zgjidhja me sistemin francez, me qendrën e filmit në 96-ën, në 97-ën është dekreti i fundit i atij parlamenti që çoi në institucionalizimin e QKK-s, e cila sot e kësaj dite vazhdon të jetë funksionon po me atë stil ku është një administratë e vogël dhe producentët paraqiten me projekte ku prodhohen filmat. Megjithatë, kthehemi tek filmi se ka shumë kjo historia e kinemas e filmi. Unë kam një pyetje për atë film. Sepse ju keni gjetur një aktor shumë dashur për shqiptarët, që është Mikele Plaç, të pavarësisë se është në një rol jo të gjatë. Si e pindët, si e kapët, si e sollët, sepse kjo është i kureshti. Pa ju i sollët Shqipërisë një aktor që do të, jo se Nik Xhelilaj nuk është. Sepse dhe Nik Xhelilaj në filmat ku ka luajtur është mbajtur mend. Pa qoftë në Der Albania, në Shqiptari, titulli tjetër nuk më kujtohet ai që ka pas me Në filmin e Tan Minarollit. Po, s'më kujtohet titulli. Nëse Historia e gjakmarrjes. Po, historia e gjakmarrjes, ose ajo s'mund. Domethënë gjallë, filmi gjallë, Alive. Pra, është një aktor që e mban. Por gjithsesi ai shqiptar dhe ti e kontakton. Mikele Plaçi që vinte nga filma shumë të mëdhenj. Shiko, Piro së bashku me Samir Kumbaron shkuan në Rom dhe kapën në set duke xhiruar me Nani Moretin. Pra kapën në set Mikele Plaç. Po, duke xhiruar. Ku është Mikele në filan vend po xhiron. Nuk ishte problem për të gjetur se ku ndodhi Mikele Plaçi, është figurë publike, shkuan pyetën Xhani Amelion e tjerë. Ai që u ndje në siklet ishte Nani Moreti, i cili a ishte në moment e pune dhe ndërkohë Mikele ju mor nga duart, u fut në një kafe, në ul diku dhe u bë një intervistë dhe ai po qante hall në filmin e tij, po ma nxjerrin aktorin nga kishte një sjellje jo shumë, të themi, të hishme nga ana e Nani Moretit sepse po i prishej puna. Çdo regjisor do të bëhej shumë keq të vinë dikush pa lajmëruar të merr aktorin kryesor, ta ul në kafe, të vë dhe kam intervistë ndërkohë ti do të punosh. Dhe atë Rëmbeus Samir Kumbaron me Piro Milkani. Me Piro, dhe ulën në kafe duke bërë muhabet dhe kanë xhiruar, i kanë bërë një intervistë, ka dhe disa foto të atij momenti dhe Mikeleja u bind dhe pranoi sepse ai nuk kishte qenë asnjëherë në Prag. Domethënë, një aktor si Mikele Plaçi që ka mundësinë të udhtoj në gjithë botën, i ka dhe mundësitë financiare, duhet të them, të udhtoj për qoftë për gjë, si kishte rënë rruga, nuk kishte bërë mbar të shkonte në Prag. Dhe për kjo ishte edhe një nga arsyet e forta, se ai pati dhe një shpërblim financiar për punën që bëri, sigurisht. Ishte një nga arsyet që pranoi të shikonte Pragën, ta fuste në atë bucket listin ndoshta, në atë listën e dëshirave. Dhe pranoi. Dhe me atë premtim ai erdhi në mesin e xhirimeve, sepse neve kishin filluar xhirimet dhe erdhi u shfaq dhe bashkë me të mba të nesër u shfaqën edhe 200 gazetar. E njëjta gjë, ai aktori të premton të thotë të vi, po në një moment caktuar mund të thotë edhe nuk ta anulloj, të thotë shiko se më doli pendohet. E kështu ndodhi me Bekim Femiun. Piro shkoi, foli me Bekim Femiun, po për rolin e Kontit dhe Bekimi e thonte po do vi dhe ishte shumë i lumtur që Bekim Femiu, ky aktor me përmasa ndërkombëtare, famë ndërkombëtare, pranoi dhe ndërkohë miqtë e tij i thonin Piros nuk ka për të ardhur, sepse ai nuk e shprehte, Bekimi nuk shprehte dramën që po kalonte, që po vuan, që kishte
që besoj është që çdo njeri e ka për aktorën, ndoshta është më e madhe, është mosha. Ikën mosha e asaj e fuqisë fizike ku ti bën çdo gjë. Kemi Bekim Femiun, na ka ngelur në mendje me tekuliksi, me atë trupin e tij, me atë portretin e bukur. Nuk ishte më i pari dhe besoj kjo është dhe arsyeja që ai pas në atë periudhë, mas një viti, në 2009 më duket, bëri vetvrasje. Sepse si një mesazh për të thënë, më mbani mend ashtu si çisha. Nuk e pranonte faktin që po kjo është një çështje pasaj tjetër për të diskutuar. Pra, ishte edhe frika që Mikele Plaçi do jo se oferiste vetëm, po nuk do të largëshohej, po nuk do të vinte, do thonte, por ai erdhi dhe sigurisht 2 ditë erdhi në xhirime dhe 2 ditë ishin ja dedikoi Pragës, ku unë personalisht e shëtita, e nxora dhe pata mundësi dhe ta prezantoj disa miqve të mi shqiptar që jetonin në Prag, bile se çova edhe një koncert ku luante në kitar, Dragan Hoxha luante në kitar, bënte një lokal bashkë me një çek, 2 kitara, bënin muzikë blues. Dhe koincidencë që ishte ajo ditë që ai tha të luanin, dhe ftova Mikelin dhe pranoi dhe shkuam në heshtje. I thash dhe Dragi, të lutem mos e përmend se pastaj do të prishë ty koncerti, ky nuk e ka me kënaqësi që ti fillojnë njerëzit të vinin, ishte moda e fotografive, e autografëve. Por edhe sot e kësaj dite? Edhe sot e kësaj dite. Po sot e zgjidhemi një celular, atëherë do ishte prit sa ndim aparatin, licet, gjëra. Megjithatë, në fund fare, Dragi me shumë gentilese përshëndeti prezencën e tij, dikush e kuptoi nga salla që aty në lokal kishte edhe ky prezent dhe bajtën i dha dorën dhe çdo gjë shkoi në mënyrë shumë të këndshme. Sigurisht edhe prezenca e tij në premier këtu ishte shumë domethënëse, sepse erdhi pikërisht për filmin. Ne bëm një premier, ai nuk erdhi dot. Po në momentin kur erdhi mbas 2 muajsh u bë përsëri një premier e dytë, risolli publikun në kinema, sepse edhe ne nuk kishim një eksperiencë të madhe të lloj për punën e marketingut. Thonim, po doli filmi, njerëzit duhet vinë ta shikojnë, ndërkohë që televizionet bën publicitetin, Mikele Plaçi në Tiranë, filmi dhe njerëzit ju rikthyen kinema. Fatkeqësisht atëherë kishte vetëm një kinema e gjithë Tirana. Po në atë kinema u rikthyen dhe e ripan filmin. Është një film që gjërësisht të gjithë e njohin shumë mirë, te secili ka lënë bresat të personale, të caktuara, jo të gjithë, nuk pretendoj që të gjithë ta duan dhe ta jetë filmi tyre preferuar, megjithatë është një film që e njohin. Ai ka një histori të prekshme të shumë filmave të tjerë të vjetër, pra të trajtuar në zhanre të tilla, të cilët janë në mendjen e njerëzit. Por që unë do doja pak një pyetje, pse zgjati 10 vjet realizimi i tij? Pra, cilat kanë qenë vështirësitë? Atëherë, në momentin që thash Pire shkruajti si skenar e hodhi mbasi këtë, si të thuash, shkëndijën për të shkruar skenarin ja dha producenti i filmit Amerika. Mbas xhirimeve uleshin dhe tregonin historitë e tyre. Dhe Piro i tregonte historitë e rinis tij kur ishte student në Çeki. Sigurisht kanë qenë historitë më të forta që ka pasur në atë periudhë emocionale të jetës së tij, sepse momentin që u kthye në Shqipëri sigurisht ka histori të bukura të cilat i ka shkruar edhe në libër, por Shqipëria ishte një tjetër terren, ishte një tjetër realitet, ishte më i mbyllur, nuk kishte atë lirinë dhe ato eksperienca e një studenti që shkon nga një qytet i vogël i Shqipërisë, shkon në një kryeqytet të Europës qendrore. Dhe duke treguar këto historitë, Porçeli, producenti i filmit Amerika, i thotë, pse nuk i bën film? Dhe kjo ishte shkëndija që i dha, dhe ai shkruajte skenarin, por sigurisht tash nuk ishte qendër filmi dhe gjithmonë i në kërkim të shkruaj skenarin, i tha Porçelit dhe unë do të ta financoj. Kështu që 2-3 vitet e para ishte u çua skenari Porçelit, po ai jo po se kështu se po ashtu. Sigurisht ishin fjalë të bukura, si ata që merren me tregtinë
e monedhave të vjetra që thonë kjo ka vlerë, por kur shkon për ta vlerësuar thonë jo, nuk ka vlerë sepse është gjithmonë për ta mbajtur tregun gjallë, thonë sa bukur, po kur vjen puna për ta bërë, atëherë aty jo të gjithë thonë po, se po të ishte kështu çdo njeri i gande që ka 10 ide filmi në kokë do t'i kishte bërë ndërkohë, po për të bërë një film është shumë e vështirë. Duhet është gjithmonë kjo montazhi financiar, të themi që është si fillim, dhe qendra e filmit sapo ishte themeluar, dhe në atë moment kur u bë ky financim, u bë e mundur që dhe filmi të realizohej, por duhej gjendur koproduksioni. Pra që të kaloj fazën e prodhimit të dy gjë koproducentin dhe shkoj me gati 3 vjet sa u gjet pjesa e koproducentit. Prandaj të gjitha këto zgjasin. Pastaj u zhirua në 2005 dhe 3 vite shkoi pas prodhimit, sepse koproducentja çeke duhet të siguronte parat për montazhin e filmit në 35 në televizionin çek. Televizioni çek nuk kërkonte filmin, thonë paguani parat që t'ju japim filmin. Dhe ajo ishte Piro 3 vite ka qenë shumë i shqetësuar, sepse thonte u dogja, u turpërova, tash në pleqëri, filmin titën të fundit të turpërohem në këtë mënyrë. Ajo i thonte gjithmonë mos u shqetëso, do ta bëjmë, do rregullohet. Dhe momentin e parë që filmori një fond, të kaloi tek montazhi i filmit. Qa më kujtove me këtë që për artin në Shqipëri mungoj financime dhe të ardhur që nga shteti, që nga eksponentë të ndryshëm privat, kur një miku jon autor thot, kam bërë një dokumentar, thot që për mua është i përkryer, thot për Hoxha Tasim. Por asnjë s'na mbështet. Ndërkohë Shqipërisë i kam vënë rrugë, thot Hoxha Tasim. Sot quhet po shkoj te Hoxha Tasim. Dhe thot, po përgjitur fonde thot për ta realizuar, për ta publikuar dhe për ta bërë, unë nuk kam. Pra, është ajo pjesa domethënë që ti e shikon, e fakton, e bën që filmi për shembull, jo vetëm Trishtimi i Schneider, por shumë filma. Për shembull si thotë Sad Musliu me dokumentar vetë ka marrë shumë çmime jashtë. Dhe Shqipërinë do s'do ti këta e promovojnë. Pra, ky art e promovon. Shiko, Veç të tjerave, por arti është një dhe ti të mos e financosh atë gjë është pak. unë kam një mendim tim personal në lidhje me financimin e këtij lloji dokumentari. Kjo gjithmonë ka qenë detyrë e televizioneve, e televizionit publik. Po. Financimi i dokumentarëve të cilët jo domosdoshmërisht duhet të kenë audiencë. Jo domosdoshmërisht duhet të kenë miliona klikime Sa në ishte YouTube. me fonde publike faktikisht. Po. E kanë për detyrë institucionet, ashtu s'ka detyrë Ministria e Kulturës, ka një fond për aktivitete kulturore. Promovim Shqipëria, trashëgimi kulturore. Ashtu kanë këto televizione pikërisht do t'japin të mbështesin këto lloj dokumentarësh për figura historike që nuk zgjojnë interes, nuk kanë interesin komercial, të themi, se mund të bësh shumë mirë një dokumentar dhe është komercial, shumë të mirë. Gjen Chelsea e duhur dhe e bën komercial, e nxjerrën në kinema, shkojnë edhe njerëzit në kinema, bota e bën këtë gjë. Dhe mendoj që nuk është detyrë e qendrës së filmit të financojë këtë lloj dokumentari, sepse ky lloj dokumentari ashtu si filmi i gjatë, që ka disa kushte që duhet gjesh një bashkëproducent, pra të kaloj kufit e Shqipërisë. Përmendëm qendër, përmendëm shtetin si shtetit. Se dhe RTS-ja është shtet. Shtet është, por duhet ta mbështesi për publikun e tij, sepse nesër ky dokumentar do t'i shërbej dikujt që do të bëjë një studim për Hoxha Tasim. Dhe ka botimet, shikonte dokumentarin, se të gjithë se kështu shkon, askush nuk ka jetuar në kohë, është akoma i gjallë kush ku ka jetuar Hoxha Tasim. Por kjo dia shkon brez pas brezi pikërisht duke lënë me shkrime dhe anë vizuale. Sidomos sot që ka rënë leximi i librit, dhe gjithë brezat janë vetëm në internet ose në telefon, kur shkonte rruga Hoxha Tasim, të gjithë hyn në Google, të mos jesh një material shqiptar, do çfarë lidhje ka, cili është impakti me Shqipërinë. Ka shumë figura historike, ne kemi shumë figura historike për të cilët mungon një dokumentar qoftë i mirëfilli shkencor. Çka do thotë jo romantiko fantazios me ku të thuhet ky ishte më i miri, më i dituri, jo, një dokumentar i profilit shkencor, realisht studim antropologjik, që t'i shërbej dhe brezave të tjerë
në të ardhmen si të jetë një dokument, ashtu si çdo botim që depozitohet në bibliotekën kombëtare dhe ruhet si një pasuri, ashtu duhet të jetë dhe këto filmat që prodhohen dhe seksion të tyre. duhet të kenë një seksion të tyre. Italia gjithmonë e ka pasur dhe e quanin fondo perduto. Pra, Italia ka prodhuar filma për Michelangelo, për Giotton, për arkitektë të ndryshëm të cilët nuk kanë qenë dhe shumë të famshëm me famë botërore, por e kam ndjerë si detyrë që këto duhet janë botimet, janë veprat që i kanë lënë, janë të dokumentuara nga njerëz të ndryshëm që kanë bërë studime, kanë marrë dhe titull, janë bërë doktora, profesora, duke bërë studime të tilla, por ka lind nevoja që tashmë që ne kemi teknologjinë për të regjistruar shpejt, jo vetëm se filmi ishte po themi pak i komplikuar, po në formë digjitale hapin dhe thirrje publike. Kërkojmë të bëjmë një dokumentar për Giotton, dhe atë paraqiten autor të ndryshëm dhe thonë, bëjnë ofertat e tyre, sepse ai do të jetë një dokumentar apo dhe film artistik mirëfilli shkencor, të themi. Por duke futur kostumet, duke xhiruar në ambientet reale ku Giotto është një piktor me qëra fjala, i famshëm për rrethin e tij që vizatonte rrethin me dorë të lirë në mënyrë perfekte, dhe i famshëm po sa Michelangelo dhe Leonardo da Vinci. Po më thoni, kush do ka qef të shikoj në kinema një dokumentar për Leonardo da Vinci? Nuk ka qef. Megjithatë, po të shkosh në Itali, në çdo qytet italisë ke një muze dedikuar Leonardo da Vinci, sepse aty shkojnë pafundësisht turistë të shikojnë maketet e tij, vizatimet e tij. Pra, kjo është ajo që duhet të bëjmë ne me film. Dhe nuk është detyrë që qendra e filmit e cila është më tepër duhet të promovon, dhe e dim të gjithë që promovon filmin autor, pra ideja është të krijojë individualitete në regjinë e filmit, artistike, dhe në qoftë se financon dhe një dokumentar, ky dokumentar të jetë i shfaqshëm edhe në festivalin ndërkombëtar të ICFS, që është festivali më i madh i filmit dokumentar, dedikuar filmit dokumentar. Do mund ta kalonte seleksionimin një film për Hoxha Tasinin në festivalin, mendoj se jo, sepse ai është një figurë importante e rëndësishme për ne, po jo për një periudhë të caktuar për ne, po jo për ndërkombëtarisht. Një film për Skënderbeun, po, dokumentar ndoshta mund ta kaloj, sepse dim historinë e Skënderbeut, i cili ishte marrëdhëniet e tij me Venedikun, me princat e Venedikut, me luftrat që ka bërë, me një perandori, pra është pjesë shumë, ka një histori më të gjerë dhe më të madhe. Ndoshta, një dokumentar i bërë mirë për Skënderbeun mund ta gjej këtë qasje të kaloj seleksionimin për në ICFA. Por, në të njëjtën kohë, autorët, ai që do vendos bëjë një dokumentar për Skënderbeun, bazuar ku? Në intervista dhe në ca gravura, në ca piktura, se kështu do bëjë, ose do të bëjë inskenime, duhet të inskenojë. Të themi të rikrijoj skena si nga filmi Skënderbeu që ne e njohim shumë mirë, pse jo të gjejë një bashkëprodhues. Unë për shembull do kërkoja bashkëprodhuesin e parë, do ta kërkoja në Hungari, duke ditur marrëdhënie që ka pasur me Hunjadin, të dy që i bën ballë ushtrisë osmane, kur perandorisë osmane që i bën rezistencë një Skënderbeu për 25 vjet e poshtë Hunjadi në pjesën veriore. Ideja është, ne përmendëm Hoxha Tasimin sepse është gjëja që e kemi pranë nesh, po mund të ketë shumë ide. I kisha fjalën domethënë që shteti përjashtu QKK-n, por ndoshta ky fond pas nesër e kalojnë në QKK-s, varet si e vendos shteti, që disa figura të promovohen, pra të dihet që ekzistojnë, sepse dhe brezat që rriten sot, që po rriten jashtë vendit, jam i bindur që kanë aq shumë libra për lexuar jashtë sa harrojnë, apo ndoshta s'u del koha për lexuar për vendin tonë. Por ndoshta një dokumentar të shkurtër, një film për këto figura dhe për çdo gjë do ju shërbej. Kino Studio ka bërë edhe për Jeronim Deradën, po unë them që duhet të ribër për Jeronim Deradën në kushte të tjera, sepse atëherë kur është bërë brenda Shqipërisë, kurse sot mund të shkohet në Itali lirshëm, të xhirohet atje dhe të mund të pas dhe ndikime të kohës, të ilustrohet më bukur, sepse në atë kohë për shkak edhe të krijojë dokumentar, ti ishe i lirë të shprehje gjithë mendimin. Sigurisht që nuk ishte. Kishte censur, kurse sot mund të ripësh gjithçka. Po kjo është ide. Ne për shembull na mungojnë dokumentar janë të
të bërë përpara viteve 90, Sami Frashëri, Naim Frashëri. Do i përmendja. Sepse ndonjëherë mendojmë që herë se shikoj se këta kanë jetu kanë bërqef në Turqi, Istanbul dhe i këndonin Shqipërisë. Domethënë, ai për shkak të kësaj mungese, pra kur ne nuk ja u japim dot në libër, ti ulim në libër paktën një rendim të çoj. Do të kërkoja në rastin më ideal të flisja edhe me një studiues për të vërtetuar përfundimisht a janë ata zanafilla e rilindjes shqiptare apo duhet të kthehemi pak më përpara apo vjen më vonë, a ishin romantik omalet e Shqipërisë etj. Pra, dhe sigurisht sot ka mundësinë të udhtoj, të shkojë në Stamboll, të udhtojnë të gjej shkollën ku ka studiuar, por askush nuk ka interes ta financojë privatisht Pikërisht, sepse financuesi thotë çfarë do më kthej të ardhurat. Prandaj unë i drejtoj shtetit, sepse shteti do s'do me këta figura fiton, sepse promovon veta artin e shqiptar. Kurse një privat thotë çfarë të ardhura do nxjerr ne. Sepse po të them konkretisht, çdo privat atë që kërkon është gjë e parë thotë sa veta do të vinë, sa pjesëmarrje do të ketë. Një kompani që shet lëngje freskuese apo bira apo alkool, Është logjike drejt, logjik biznesi. dhe është logjik biznesi. Nëse ti ke 20.000 veta të interesuar, atëherë ai mund të futet. Por në rastin konkret një dokumentar nuk mund të ketë kur 20.000 Normal. spektator dhe sigurisht këtu pra kjo është raporti me privatin ajo që neve Unë gjithmonë më atë impaktin që një shpërndarje të vogël të filmave shqiptar që ne e kemi dhënë për ata dashamirësit tanë, shpëlqyer shumë. Dhe unë prandaj them domethënë që kur ne i japim shqiptarëve që jetojnë jashtë dhe të brezave që rriten jashtë, pritet shumë breza jashtë. po. Të paktën ne indikojmë dhe ju shkurtojmë pak punën për të njohur më shumë mbi Shqipërinë se sa e vendi i vogël që ka kaluar 97-98 dhe ka mbetur tërë jetën në tranzicion. Pra duhet t'japim pak më shumë se kjo e them unë dhe Pa diskutim duhet t'japim pak më shumë dhe duhet të mposhtin dhe disa stereotipet. Stereotipet janë që nga Shqipëria presin filma me vrasje, me prostitucion, me mafje, ndërkohë që temat janë akoma shumë herë më... mafja na e bëri një Hollywoodi te filmi Taken. Po. Domethënë na e ka bërë dhe një herë te filmi Dosja K. Pra kemi mbaruar me mafjen. Sepse ne dhe kur s'flasim për mafjen shquhemi. Por ne duhet të tregojmë mirë në aspektin ton historik se kemi pas rol të vogël. Për mendimin tim ne prandaj na lanë që Austro-Hungaria ndërtonte qytete që sot janë model, ne vazhdonim jetonim ato shtëpitë e Baltit nga ndikimi turk këtu. Një arsye ka pas, ne ju tregojmë historinë tonë. Ama në tokë kishte një super histori. Pikërisht, me këtë duhet të promovojmë. Ne s'kemi film për Ilirin, duhet bëjmë film për romakët. Kështu që, prandaj unë them, duhet e drejta autorit, po të funksionojë, autori do mendoj ta krijoj. Por kur ai e di që do bëni këtë dokumentar, dhe nga këta 20.000 veta, autori s'do fitoj gjë. Asnjë nuk merr mundimin. Po i them që Është dhe kjo, është e vërtetë. është impakt shumë i madh, sepse stimuli financiar, të flasim drejt, stimuli financiar të bën ty që ti të kërkosh projektin, të ulesh të studiosh, sepse ti për veten tënde di që do rish një vit pa dal nga shtëpia, në thonjza, nuk do bësh asnjë punë tjetër, do merresh vetëm me materializimin e saj, sepse e di që ke të sigurt që ty do të vinë të ardhurat dhe ti do kesh kohë të punosh me një projekt tjetër. Në Tiranë, meqenëse po zhvillohet dhe festivali i filmit studentor, ka ardhur si i ftuar dhe masterclass 3 ditë, skenaristi i filmit La Grande Bellezza të Sorrentinos. Dhe ai tha në ditën e parë të masterclassit, unë ta shkruaj tha për ato që ndjej. Në qoftë se dikush ka shumë para dhe vjen dhe më thotë më shkruaj një skenar për një film me vjedhje, sigurisht që do ta shkruaj. Po nuk do bëj tha një skenar me 4 hajdut që futen në një bank, vjedhin lekët dhe iken, largohen në shtëpi. Do mundohem të gjej tha sepse gjithmonë po do pranonte pra ja është shpërbimi financiar. Financiari që
është motori që shtyn krijuesin të krijojë gjëra origjinale. Ai sigurisht nuk djalonte vetes bënte një vjedhje, një skenë vjedhje të themi banale, por do të shkoj përtej, ka dhënë shembuj shumë interesant. E vërtet. No, faleminderit Faleminderit për flesën. të pas kuintave dhe për të gjithë ju shikues, ju sugjeroj shikoni filmin Testimi i Zoe Snyder, një histori dashurie munguar për mua është i papar dhe na jepni komentet tuaja. Në kontriboni dhe ndërgjegjësoni. Respektoj vërtet në autorin. Faleminderit që na ndoqët.